Pas një fundjave me kushte moti të përkeqësuar, me rreshje shiu dhe erë, puna ka rikthyer normalitetin e përpunimit të mallrave në portin e Durrësit. Në kalatat e portit sot, mësohet se po përpunohen 6 anije tregtare me 11.000 ton mallra të ndryshme dhe 951 njësi me kontenier. Autoriteti portual bën të ditur se 3 anije me 5.600 ton mallra dhe 428 njësi me kontenier janë në përpunim. 2 anije me 2.500 ton mallra dhe plot 503 njësi me kontenier janë radën portuale. Një anije me rreth 3.000 ton mallra mësohet se është në pritje për orët në vijim. Me vënje në funksion të sistemit operativ online, ofrohet një standard i ri pune në fushën e përpunimit të kontenierve në portin e Durrësit. Kujtojmë se porti i Durrësit është porti më i madh në vend. Anije tregtare që transportojnë mallra nga dhe drejt portit të Durrësit kanë lundruar deri tani nga dhe drejt 67 porteve në 24 vende të botës.